përzova pranë Partisë Demokratike kërkesën time, dërheqjen time parevokueshme si antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike dhe njëkohësisht si nën kryetari i Forumit Rinor të kësaj partie. I bindur që po bëj një akt demokratik kur idet e tua për cilat ke lobuar nuk ndodhen, atëherë njeriu duhet tërhiqet dhe duhet i lërë radhën të tjerëve. Në këtë moment kërkesa ime ishte avokatura ndaj Trimpe, që zbatojë statutin e Partisë Demokratike dhe të konsultoheshë Forumi i Rinor me struktura drejtuese të partisë për të përcaktuar listën e kandidatëve për deputet. E theksoj që nuk lobova për veten time, doja që të rinë të tjerë talentuar pranë forcës tonë, forca që rrëzoi komunizmin me rini, duhet gjente kurajon që të ballafaqohej me statutin e Partisë Demokratike. Akti im sigurisht është i paprecedent sepse është prag fushate, por unë zgjodha që ta ndjek fushatën si antar i thjesht, pa tituj, sepse dua që të ruaj atë që u kam premtuar Trimbe, që është marrëdhënia me ta në radhë parë dhe garancia se do t'i mbrojnë në çdo rrethan, edhe duke djegur veten si Prometeu që u solli zjarrin e njerëzve. Unë kam votuar kundër listën dhe kam pasur dëshirë që të flas dhe të komentoj, por ne aty nuk patëm mundësi as të flistim, dhe as të shikonim se kush janë votuesit pro apo kundër.